Të rejat e fundit që vin nga atje, për mes lidhjes së drejt për drejt që do të zhvillojmë tani me Ahmetin. Të përshëndes, mirë mbrëma. Përshëndetje, Alketa. Cilat janë të rejat e fundit? Si që thate edhe ju, po ne tash aktualisht ndodhemi në Suharek, do me thënë në hyret e Suharekës, ku komunikacioni, do me thënë, po zhvillohet, që ata që duan në fakt të shkojnë në Prizren, duhet të kalon në Suharek, për në përmjet Suharekës, për shkak se rruga që kalon nga Suhareka në drejtim të Prizrenit, tashmë është e blokuar për shkak të rëshqitjeve të dhejot, edhe për kundër faktit që ditve të fundit nuk ka pasur reshje as të borës dhe as të shiut. Ekipet e mirë mbajtës, do me thënë, të gana e Ministrisë Infrastrukturës, kanë dalë në teren dhe janë duke u marë, do me thënë, me lirimin e rrugës. Ne, dhe me thënë, ekipit të RTK-s nuk i është lejuar për shkaqet i sigurisë të shkoj mu të veni i ngjarjes atje në drejtim të Prizrenit, dhe me thënë, 8 km nga Suhareka. Vlen të theksohet se në këto orë të mbrëmjes, dhe me thënë, rruga është blokuar ka gjysmë ore dhe për këtë ka dalë në teren edhe zëvendës ministri i infrastrukturës, zotri Hysen Dërmishi, i cili na tha për pak kohë se ndoshta mas një eventualisht gjysmë ore se një orë rruga do të zhbllokohet dhe do të zhvilloj komunikacionin normalisht, megjithse vetëm një rakursi e anës së kundërt është duke zhvilluar komunikacionin në drejtim të kundërt, domethënë me pa ndonjë pengesë. Po, Ahmet, ka sasi të madhe të rrëshqitjes së dhëut apo një zazi e vogël, si me ndonë, apo ke informacion ose s'ke nuk po të lejohet kysh më andej e zona? Si pas informacioneve dhe të policis, ka rëshqitet e dhejot, është blokuar pothuaj se dy korsit, aktualisht është duke zhvilluar me një korsi vetëm, dhe me thënë, me shpici shumë të ngadalshme, e atë së në tha policia pak më parë, në fakt është mbyllur tërsisht për shkak se komunikacioni për shkak të sigurisë, do me thënë, është bëllë tërsish mënyrë që të zhvillohet pjesën tjetër të komunikacionit, do me thënë që dhjet në përmjet qytetit Suharekës për dalë në drejtim të Prishtinës. E kuptoj. Faleminderit, Ahmet, për të tjera detaje të presim pak më vonë, sigurisht edhe në edicionet të tjera informative.